Me qënë se më përmëndët edhe rrugën poshtë shpis, zot Berisha, rrugica e rezistencës, si që ju e thoni, a mos po kthehet rruga Mustafa Matojiti në një çadër të re të demokratëve, zot Lela? Kjo është një mënyrë për ta parë, por çadra është kufizuese, është një shesh pushim, ose një shesh vendim, një aksionit opozitar për të rimarë atë që është marrë opozitës dhe për të dalë prej andej me lirinë e liderit opozitës. Emërtimet mund të jenë të ndryshme, shesh, çadër, vend luftim. Ne referohemi asaj që secila prej tyre prodhon në fund, se të gjithë mbajmë mend se çfarë ndodhi pas çadrës së 2017-s. Jo, atë mbaj mend dhe më shumë për të lidhur këtë pyetje më atë më parë se çfarë ka ndryshuar, edhe kjo ka ndryshuar. Nuk kam pakte dhe kauza të shitura dhe ky fakt e ka bërë se të Berishën më ndërëm dhe opozitën të skajohet dhe të arestohet dhe të bëhet shmos për ta shmangu, neutralizuar apo azisuar. Pikish për fakti se me këtë opozitë të re nuk mund të bëhen pakte të cilat knashin një grup të vogël në të dy anët, por marginalizojnë popullin opozitar në krahas demokratëve apo vetë vendin i cili e meriton duhet ta ketë dhe do ta ketë një opozitë.